Investimet për infrastrukturën rrugore nuk mungojnë në Durrës, e megjithatë rrugët janë për faqe të zezë, siç do të thoshte populli. Porto Romano është një nga zonat periferike të qytetit ku deti nuk mungon, kurse rruga po. Banorët e zonës tregojnë për Adrianet se ky segment rrugor jo vetëm është i amortizuar, por edhe vdekjeprurës. Sipas tyre, mjetet e tonazhit të rënd që frekuentojnë çdo ditë këtë segment e kanë thelluar problematikën. Por ja ka dalë zhavori. Por janë probleme për komunitetin? Shumë keq. Është problematike për fëmijët? Ja zbot llafi. Për një komunitet normal, duhet këtë jetë normale. Nëse konkret s'ka jetë normale. Rruga është për faqet zezë, trotuarët gjithna i blokojnë, atje deri atje i blokojnë me makina, ka jetë të detyrona me kaluar në përlosen dhe për puset, se s'ka shtet me vun gjobe në ti, rëzikoj jetën, nuk ka në kudën s'ka në gjithë botë, se gjakështu. Po për fëmijët e për drejtonit, jo, unë do shkoj deri atje, ka kalon ti, kalon të trotuari o zonë të rruga. I detyrosh me kalu atje, a tjetër s'ka gjënë bërë, se ke bloku rrugën. Ndërkohë, referuar tabelës informuese, punimet për abilitimin e këtij segmenti rrugor do duhet të kishin filluar që në datën 8 shtator të vitit 2020, por banorët shprehen se gjatë kësaj periudhe nuk kanë parë asnjë punonjës, çka do të thotë që punimet nuk kanë nisur. Gjatë kësaj periudhe ka pasur këtu punonjës? Jo, zbot llafi. Po kështu ka qenë? Kalojnë me mira makinat të naftës. Me tonazh të lartë. Ata kanë prishur. Dhe shumë keq. S'kam pa gjë deri më sot. Asi gjonë. Nuk pa punojnë. Jo, nuk mirë mbahet. Referuar tabelës informuese, investitor është autoriteti rrugor shqiptar edhe vlera ka fshifrën 771.084.915 lek me TVSH.